Në 3 muajt e parë të 2016-ës, 20 pacientë të rinj me dializ po trajtohen me paketat shëndetësore të fondit të sigurimeve të detyrueshme të kujdesit shëndetësor në spitalet publike dhe private. Në një afat kohor prej një viti, numri në totalit të prekurve nga dëmtimi veshkave është 943 dhe kostot i trajtimit të tyre mbulohen nga fondi sigurimeve shëndetësore. 2016-ën janë rritur, janë evidentuar rreth mbi 20 ca raste të reja që i shtohen 2015-ës dhe ne do vazhdojmë gjatë gjithë kohës që në të gjitha rastet që evidentohen raste të reja ne do vazhdojmë të i mbështesim me paketat tona. Pacientët që kanë nevojë të kryejnë ndërhyrje të tilla si koronare, bypass apo intervente kardiake, si dhe transplante, mund t'i kryejnë falas pasi më parë planifikohen dhe i nështrohen procedurave përkatëse të regjistrimit. Asnjë kosto. Kjo është risia e re, kjo është gjë e re, kjo është dhe unë juftoj që dhe në spitalet private ju mund të shikoni se sa ofrohet shërbimi. Pacient që vin nga rrethet, tu ofrohet shërbimi në Korçë, në Berat, për shembull, në spitalet rajonale të qyteteve të tyre. Numri më të lartë të paketave të përfituara e zënë angiografitë koronare, që janë teste dhe ekzaminimet e para për të zbuluar sëmundjet koronare të zemrës, dhe vetëm në muajt e partë të 2016-ës janë kryer 1129 kontrole.